Unë jam flamurshale nga firma Fokus Strategi. Kem ditën e premte 7 janar 2022, reforma agrare dhe kolonizimin e Kosovë nga, do të thonë, në periudhën 1918 deri 41 e shkruar nga Milovan Obradoviq 1981. B, do të thonë 1.3B, kapitulli 1.3B i start dhe kundërshtar të reformës agrare, në këtë rast qendrimi i fojdalëve. Tu dy pika qendrimi i kësaj radhe i fojdalëve. Qendrimi i fojdalëve. Që para luftës së parë botërore, qendrimi i fojdalëve ndaj çështjes agrare ishte pak a shumë i njëjtë në të gjitha viset, megjithse ishte i formuluar me qartë në Bosnjë-Hercegovinë, ku ata kërkonin që suprimimi i bujkrobrisë nuk duhet t'i dëmtonte interesat e pronarëve të tokës, dhe si mas më të mirë propozonin blerjen fakultative të tokës. Këtë kërkesë e kishin parashtruar që në kohën e Austro-Hungarisë. Pas shpartalimit të Austro-Hungarisë, fujdalët treguan gatishmërinë e tyre që me kompenzim të plot ta pranuin blerjen. Fshatarët e zgjidhën vet këtë çështje duke mos pranuar të kryenin obligimet ndaj pronarëve të tokës, gjë kjo që i solli ish pronarët në pozitë të vështirë materiale. Në të njëjtin pozitë u gjenden edhe fojdalit në Kosovë dhe në viset tona të tjera ku mbretronin mërdhenjit fojdal. Dispozita paraprake i goditën të gjithë, sepse mbetën pa kurgjë, e shumica për tyre jetonin nga të ardhurat prej qifligjive. U ishte përmtuar kompenzimi i drejt për tukën e marë, për duhet të pritnin ligjet e veçanta, që është e vërteta, edhe këtu mund të merrnin rentin në përpjestim me të ardhurat e derja tërshmë, kjo rentu pagua ishpërnarve dere me nëzirën e ligjet nbi regullimin e mardhenjive agrare në këtë rajon. Ishë sa hibinjet dhe vend të rentës mund të merrnin për pun aqë tokë sa mund të punonin me familjen e vetë, sepse u pasë renta nuk mjafton të përmbajtin e familjive të tyre. Ministria e Reformës Agrare, duke u mbështetur në dispozitat paraprake me 12 gosht 1919, nëzori dekretin numër 3659 për dhenin e rentës së përkohshme pronarëve të mëparshëm të tokëve qifligare në viset e reja të Serbisë e të malit të zi, duke arsyetuar këtë me shkaqet e drejtësi sociale dhe të nevojës ushqimore. Në urdhëres me te i thuet, buqëro robrit qifqinit me njëherë në rastin e të korave të vitin 1919, janë të obliguar që në emër të rentës e përkoshme të japën qiflik sa i binjive të autorizuar rentën për vitin 1919. Kjo rent zvoglohej nga gjysma në 1/3, nga 1/3 në 1/4, 1/4 në 1/5 e tjerë. Fojdalet në Bosnën e Hercegovinë u ngritën të parë në mënyrë të organizuar kundër reformës agrare. Vërejtja tyre kryesore kishte të bente me paligjshmërinë e masave të ndërmarra dhe kërkonin që zgjidhja e çështjes agrare të shtyhej deri në konferencën e paqes dhe konvokimin e parlamentit. Me paraqitjen e tyre të organizuar, ata arritën që në sajimin e dispozitave paraprake, si antari ko pas koshën të merrte pjesë edhe përfaqësuesi tyre Mehmet Spahu. Mandej u organizuan në shoqatën e bujqive të Bosnjës e Hercegovines me Selinë Sarajev dhe formuan këshillat e vendit në të gjitha qytetet e Bosnjës e Hercegovines. Përfaqësuesit e tyre i dorëzuan qeverisë në Beograd një memorandum në të cilin kërkonin që qifqinit të japnin hakun e kontraktuar. Qiflik sahibinit e Bosnjës formuan partinë e vetë politike me emrin Jugoslovenska Muslimanska Organizacija, organizata muslimane Jugoslave, e cila imbron të interesat e pronarëve të tokës dhe kishte përkrajën e shumicës e masave muslimane në Bosnjën e Hercegovinën.
Ajo I shikon të ishfujdarit prijes të saj dhe u jep të mundësi që në emër të saj të paraqiteshin edhe kur I mbronin vetëm interesat e veta. Kjo parti politike ishte shumë këmbgulse në kërkesat e veta. Me 28 dhjetor 1919, ajo u dërgoj me memorandumin e dytë regjentit, kryetarit të qeverisë, ministrit të reformës agrare dhe ministrisë së punëve të brendshme. Fojdalit e Bosnjës e pranonin aktualitetin e çështës agrare, duke theksuar se janë nështruar dëshirës së regjentit. Por ishin të vedishim se, për të fituar kompenzimin sa më të madh, duhej të argumentonin arsyeshmërinë e kërkesës së vetë. Ata mbronin institucionin e bujkërobrisë me argumente historike, juridike dhe ekonomike, duke puhuar se marrëdhëniet bujkërobrore nuk ishin krijuar me të drejtën e me të fortin, por me anë të kontratave, në bazë të kërkesës dhe të ofertës së tokës dhe të fuqisë punëtore. Mbështetëshin në faktin se ato prona e shfrytëzonin me shekuj, që nga koha e shtetit të Bosnjës dhe se ishin fituar me anë të trashëgimisë. Flisnin se pozita e bujkërobrëve nuk ishte rend, se nuk ndryshon të shumë nga pozita materiale feudalëve dhe se institucioni I bujkërobrisë nuk e pengon të përparimin e prodhimin bujësor. Kërkesat e tyre ishin të qarta, një, kompenzimi për tokën e bujkërobrëve, dy, pagesa e hakut për vitet 1918 dhe 1919, tre, prona e lirë në klapa Bejleku, 4. Kompenzimi demi që u është bërë në kohën e përmbysjes dhe 5. Mbrojtja juridike. Me vonë këto kërkese e kanë arsyetuar në broshurën Obespravljeni të privuarit nga të drejtat në klapa. Qëllimit të cilës, si edhe memorandumit, ishte që të fitonin kompenzim sa më të madhe. Qëndrim të ngjashëm për eliminimin e marrëdhënieve çiftligare kishin edhe çiftlig Sabinjet në Kosovë, Maqedonisë së Ngjashme. Këtu u formua partia politike Xhemjet Shoqëri në Klapa, e cila e boton gazetën e vet Hak në Klapa e Drejta. Kjo parti të bonte pjesëtar të konfesionit islam. Selia saj ishte në Shkup, politikisht ajo vepronte në rajonin e se ashtu quajtures Serbi Jugore, përkatësisht në Kosovë, Maqedoni dhe Sanxhak. Njësoj si partin demokratike dhe partin radikale, edhe këtë interesonte me të për çështja agrare, sepse ajo I jep të shanse me të madhë që ti përfiton të votuesit. Kështu kjo parti ben pazarlek me partit me të mëdha politike, jo aq për çështjen e përgjithshme të agrarit, so për çështjet personale të personaliteteve me ndikim të në organizatë. Kësaj organizatë shumë shpesh I beshin koncesione në dem të interesave të përgjithshme dhe të zgjidhjes së drejtës së çështjes agrare. Krerët e xhemjetit ishin agalarë bejlerë. Ata përpiqeshin të mbronin interesat e veta, përkatësisht të fitonin kompenzim sa më të madh për tokën dhe sa ishte e mundur më tepër ta shtynin nxjerrin e ligjit që do ta zgjidhte definitivisht çështjen agrare. Se interesa klasore të xhemjetit ishin primare, tregon marrëveshja me përfaqësuesit e Partisë Radikale dhe të Partisë Demokratike në prag të nxjerrjes së kushtetutës së Vidovdanit. Partive sunduese për ta miratuar kushtetutën në kuvendin kushtetues u nevojitëshin votat e deputetëve të xhemjetit. Ja ata e kushtëzonin këtë me përmbushjen e kërkesave të tyre për lartësinë e kompenzimit për tokën e marrë. Duke marrë parasysh rëndësinë e kësaj marrëveshjeje, po e sjellim në tërësi. Punuar me 27 qershor 1921 në konferencën të posaçme të delegatëve të Klubit Radikal, të Klubit Demokrat dhe të delegatëve të Klubit të Deputetëve Musliman nga Serbia Jugore e në praninë të delegatëve të Klubit të Muslimanëve të Bosnjës, në këtë konferencën është arritur një zëri, marrëveshja për sa vijon. Një, pronarët e gjertanishëm në Serbinë Jugore përfitojnë kompenzimin e drejtë për tokën e marrë. Kompenzimi do të jepet duke marrë
parasysh rrethonat lokale, pozitën dhe vlerën ekonomike të tokës, si dhe duke marrë parasysh investimet që gjenden në tokë. 2. Në qovë se nuk likuidohet qeshtja tokës e marrë, pronarëve do të paguhet rentat për gjithçka sipas dispozitave paraprake për zbatimin e reformës agrare. 3. Në qovë se ish pronarët nuk kanë kurfar tokë tjetër, përposa sajnët e cilën jetojnë bujkrobrit, ose që gjende në mardhenjet të njashme me bujkrobrin, pronarëve të tilë, përpos kompenzimin e të hola, usigurohen se paku 20 hektarë, dhe më thonë 200 dynime, dynim tokë të punueshme në qovë se janë marë me bujësi ose duen të meren me bujësi në të ardhmen vetë ose në regjine vetë. Kjo tokë e siguruar do të jepit pronarve në të njëjtën zonë dhe sa të jetë e mundur me afër vend banimit të tanishme të tyre. Në qoftë se nuk ka këso tokë të punueshme të cilën mund të disponon të shteti, kjo tokë mund të jepit edhe nga toka tjetër. Në qoftë se si pas rrethanave në atë zonë, do të kishte mjaft tokë dhe në këtë mënyrë nuk do të pamundsohej në asnjë mënyrë që si cili qifqi të fitoj se paku aq tokë, sa ja e piti shpronarit për punë. Të gjitha këto si pas vlerësimit të komisionve të posaqme, në të cila do të jenë të përfasuar pronarit dhe qifqinit. 4. Në qofë si shpronarit, përpos tokës së bujkrobërve, që gjendet në raport të ngjashëm bujkrobëri, ka edhe tokë krejtësisht e lirë në klapa Bejlek. Do të fitoj vetëm kompenzimin e të hola si pas dispozitës në pikën 1. Toka e këtile beut, nëse prona nuk është madhe, në klapa, me e madhe së 100 hektarë për katësish 3.000 dynime, umbete pronarve të tanishëm edhe në qovë se është në posedim të tyre, edhe në qovë se u është marë me uzurpim prej vitin 1912 e mbrapa. Për klubin radikal Dr. Markovic, M. Jovanovic, për klubin demokrat Milan Pribicevic, Juraj Demetrovic, për muslimanit nga Serbia Jugore, Ismet Bey Karabejovic, Mehmet Alia, Kenan Zia, për muslimanit e Bosnis, Sahip Korkut, Fehim Kurbejovic. Këtë marveshje e dikton të situata e atërshme politike, në të vërtet, kjo ishte marveshja e partive politike për zvullimin e vëllimit të reformës agrare. Në regull, në video në arshëm, shkojmë me qëndrim, në të cë, qëndrimi për pronarëve të mdhej.